Sot kuvendi ka filluar dhe vazhduar punimet mes debatesh për çështje të ndryshme. Këto debate u ndërpren nga një grup të rinj, të cilët po ndiqnin seancën plenare, kur kanë hedhur letra të bardha mbi deputetët e kuvendit dhe kanë hapur një banderol ku shkruhej "Dua të votoj 2025" nga diaspora. Përfaqësuesit e diasporës u kërkojnë deputetëve të votojnë vendimin e gjykatës kushtetuese që i la afat një vit për të adresuar problematikën e votës së diasporës në zgjedhjet e vitit 2025. 140 deputetët janë në shkelje të ligjit të vendimit të gjykatës kushtetuese. Prandaj kjo duhet të zbatohet. Nuk është se si u futëm ne, çfarë bëmë ne. Ne kemi të drejtë, çdo qytetar ka të drejtë të mbrojë kushtetutën e vendit, të mbrojë ligjet e vendit. 140 deputetët janë në shkelje. Kjo është çështja sot. Kemi fatin të gjithë shqiptarët që është një vendim i gjykatës kushtetuese që e përcakton e detyron parlamentin që para 4 muajsh të kishte përfunduar kuadrin ligjor për votën e emigrantëve. Dhe kjo nuk është bërë. Kjo ka mbetur prezu edhe na gënjejnë, na nxjerrin sikur ka probleme teknike, ndërkohë që të gjitha shtetet, vetëm dy shtete në Evropë nuk e kanë mundësi, ne edhe Malizi. Të gjithë të tjerët kanë mundësi të votojnë. Nëse nuk e bëjmë dot ana teknike, nëse jemi kaq të aftë si parlament, apo nga ana teknike, atëherë të shkojmë në Kosovë, se Kosova me 1000 halle të tjera, me 1000 probleme, e ka zgjidhur këtë çështje dhe qytetarët kosovarë votojnë nga vendi ku ndodhen. Seanca plenare u ndërpre nga kjo protest që ndodhi për herë të parë në kuvend dhe garda i nxori jashtë të rinjt, që arritën të futen në parlament me një kërkesë si vizitor për të ndjekur seancën plenare.